Përshëndetje, miqtë e mi, do flasim pak. Pra më keni dërguar 24 orë video pa fund të Gjestit, të Eglit, shiko se çfarë po bëjnë, shiko se çfarë po ndodh. Kjo është një lojë, lojë nervash, lojë provokimesh, lojë durimi. Mendova që tani që janë në fund dhe që janë në finale, do na dhuronin edhe momente të bukura, por mos harroj, sepse jeni ju njerëz që sot më dërgoni video pa fund për Eglin, kur unë Eglin dhe dy ose tre banorët e tjerë nuk kam dashur fare të rikthehen pasi ata kanë dalë nga ajo shtëpi. Për mua, në finale duhet ishin tre vajzat, Gerta, Danja dhe Loredana, për të cilën luftuan 100 e ca ditë, ishin vajza që nuk morën kurrë asnjë informacion dhe u dogjën për hir të Eglit. Tunk, mos më shkruaj.